Jemi rikthyer kështu në studio për të vazhduar me rjedhën, si që a tham prej fillimit. Atëherë, ne për shkollat themi se na aftësojmë për jetë, na aftësojmë pra na bëjnë të aftë, ta njohim realitetin, të përballemi me realitetin, shkojmë 8 vite në shkollë, pastaj cikle tjera të studimor, dhe kështu pretendojmë se kemi mësuar diçka në fund. Por çka kemi mësuar? A jemi bërë të aftë për diçka në fund? Është pyetja që shtrohet, a dim të bëjmë ne vërtet diçka? Studimet thonë që të rinjt nuk janë të aftë të ballafaqohen me jetën, kjo i bie se shohim shumë ngecje në sistemin arsimor. Irsa Ruçi është ekspertja e arsimit me cilën do flasim sot për revolucionin që duhet të ndodhë domosdoshmërisht në sistemin arsimor. Uroj ta kemi në linjë dhe të flasim më gjerësisht të rreth pikpamjeve të saja. Përshëndetje dhe mirëseerdhë nderuar. Përshëndetje, faleminderit juve për ftesën dhe mbi të gjitha faleminderit për ndjeshmërinë që keni për trajtuar një tematikë të tillë, se duket sikur arsimi prodhon lajme sa herë që ndodh diçka negative, pra kur shkon aty ku nuk mba më, themi. Edhe më vjen mirë që mund prodhojmë lajmin arsim edhe në përditshmëri. Dhe t'i kthejmë në sfida dhe në problematika të cilat duhet shfaqur për gjetur një zgjidhje në fund. Ju keni qenë zësh me gjatë gjithë kohës lidhur me revolucionin që duhet të ndodhë në arsim dhe kjo me një shkas. Sigurisht keni parë, duke qenë vetë e kyçur drejt për drejt në arsim, se ka diçka që nuk shkon me arsimin. Cilat kanë qenë ato pikat ose ato problematikat që ju i keni hasur gjatë punës tuaj? Problematikat fillojnë qysh se ne kemi fëmijë akoma fëmijë, pra qysh në sistemin para arsimor, le të themi, para që në kopës, që në çerdhe, pra ne e mbrojtim një fëmijë me mendimin që do ta edukojmë, do ta arsimojmë mirë që sa është i vogël. Pra po të shikosh prindit, shumica thon e kam çuar në atë kopër sepse aty bëhet anglishtja, bëhet gjermanishtja, pra është ideja që të mëson sa më shumë. Ndërkohë që vështaj fillon ai sistemi i fillor dhe gjithmonë duket sikur po krijojmë atë robotin e së nesërmes, i cili do të jetë shumë i aftë profesionalisht, por që nuk është i aftë me shënjëri, pra nuk është i aftë me u përballë me jetën, në këtë kuptim e kam. Pra mbi të gjitha ne duhet të krijojmë qytetarin e të nesërmes. Gjë që arsimi po humbet pa nga pak, pra nuk është vetëm në vendet tona, nuk është vetëm në rajon kjo problematikë. Në gjykimin tim ndodh shumë gjërë, me aq shënjëri dhe aq studim të paktën sa kam. Fakti është që nuk është ideja që ta mbrojtësh me shkencë, ta mbrojtësh me pjesën teorike dhe teknike, një fëmijë, një të ri, pas e më vonë. Është ideja që arsimi së pari duhet krijojë qytetarin. Së dyti duhet të vijë talentet. Pra misioni kryesor, le të themi që arsimi ka, sepse nëse është çështja për të mësuar mekanikisht, mund ta bëjë edhe online, se gjë dhe ka mundësira pafund online, por arsimi është të krijojë socializimin midis njerëzve, pra midis të rinjve, të krijojë ato fushat e ndërveprimit midis tyre, të zbulojmë të gjitha talentet. Çdo fëmijë, çdo i ri e ka një talent. Çështja është që a dim t'ia përthithim, pra a di arsimi, a di shkolla t'ia përthith ato talente. Po të shikoni shumicën e kohës, për shembull, vëmë re që një nxënës e cila ose një nxënës e cili është i mirë në matematikë, në letërsi, në kimi, e quajmë nxënës ekselent. Ndërsa një nxënës i cili mund të jetë ngelës, le të themi, në këto lënd, por që ka një talent të veçantë në sport, në basketbol, në volleyball ose në pikturë. Pra apo letërsi apo diku tjetër, pra shfaq një talent artistik, le të themi, duket sikur ne prapë trajtojmë në atë mënyrë që është nxënës i dobët. Ndërkohë që ai është talent në atë fushën e vet, pra prodhon në atë fushë. Dhe misioni kryesor që duhet të ketë shkolla është t'i kapë këto talenta, t'i përthith. Ndërkohë që nuk kemi aq të fokusuar, le të themi, vetë mënyra se si është ndërtuar sistemi arsimor, nuk është aq i fokusuar në këtë rrjedh dhe në këtë drejtim më saktë. Ne kemi ende sistemin, të paktën në Shqipëri është ende sistemi arsimor që ka mbytur Marashi Banaj, i cili janë bërë dekade të tëra dhe nuk po mundemi dot të shkojmë përtej atij sistemi. Pra, dhe në Shqipëri ka ndryshuar jashtëzakonisht kushtet politike, kushtet ekonomike, kushtet sociale, kulturore, mentaliteti, dhe duhet ndryshuar edhe qasja me cilën ne i afrohemi sistemit. Pra duhet shëmbur ky sistem arsimor që kemi, i cili krijon burokratin e së nesërmes, por nuk krijon dot qytetarin e së nesërmes. Shkolla ka permision të krijojë kulturën. Kulturën jo thjesht në mënyrë mirësjellje, po kulturën arsimore.
Pra, duhet një qasje të tjetë tërsisht, le temi, shqiptare, duhet tjetë një qasje që tjetë e vëndit. Pra, popu, le temi, kryojnë arsimin duke ju përshtatur mentalitetet të tyre, duke e veshur në kulturën e tyre, ne duke si kur nga bëjmë përshtypje shumë që Oxfordi ka tekse shumë të mira, Japonia ka një sistem arsimor shumë të mirë dhe kërkojmë të implementojmë në mënyrë shablonë, le temi, ato sisteme arsimore që vërtet janë për të lakmuar, por që ndoshta nuk i përshtaten profilit ton, pra mendësisë dhe mentalitetit me të cilin ne jemi mbrojtur, si kom, pra ne kemi ato specifika tona, gjë që na bën unik në krahasim me të tjerët, pra kemi disa karakteristika që na veçojnë nga pjesa tjetër. Pikërisht këto karakteristika duhet të dalin në panë në sistemin arsimor, sepse një fëmijë kur shkon në shkollë nuk do të ndiejë se po ikën në derën e burgut. Duhet të ndiejë që ka dalë nga dera e shtëpisë dhe po shkon në një ambient tjetër që gjen sërish veten dhe prodhon. Pra njëri i cili është gati të prodhoj, është i aftë të prodhoj, duhet t'ja motivojmë dhe t'ja nxisim të rinj, të pasion dhe talent që kanë të rinj. Pra se shikoj shumica e të rinjve shkojnë në shkollë, shkojnë në frikën, shkojnë në shkollë, unë shoh studentë të mi të cilët vinë në fakultet për të marrë një notë dhe mjafton të ketë një notë kaluese. Dhe arsyeja pse duan thjesht një notë kaluese është sepse këtë mënyrë punësimi kemi prodhuar, pra në mentalitetin e një, le themi, në mentalitetin e një të riu, duket sikur shkolla është zyra e punës dhe duket sikur mbas atij shkollimi, mbas asaj diplome, mbas asaj letre do të certifikoj një arritje dhe do të gjej një vend pune. Ndërkohë nuk është ky misioni i shkollës, pra nuk është misioni i shkollës të punësoj, është tregu i punës ai që të punëson. Misioni i shkollës është të jap kulturën, të jap, le themi, dijen akademike. Dhe më saktë unë dua të përmend një rast konkret me një studentin tim i cili ndërkohë që unë përpiqesha t'i tregoja pse duhet të jeni idealist, pse duhet të përpiqet të marrë nota maksimale, vlerësimet maksimale, pra duhet të qasen le të themi arsimit duke e dashur atë, ai thotë zyshnot t'u them një të vërtetë, thotë pse duhet unë që të marr 10-ta, pse duhet që dalë student excellent dhe në fund të këtij cikli arsimor ndoshta nuk mund të punsohem fare, mund të punsohem kamarierë, mund të punsohem në një call center. Dhe kur unë mund të shkojë mbrapa një partie politike, mund të mësoj sa për të kaluar, thot, dhe në fund të ditës mua më intereson që të punsohem diku dhe mund të gjej pra të krijoj atë networku për të punësuar. Dhe kjo është diçka që ndodh, pra nuk mund të them që jo nuk është e vërtetë, dhe nuk ndodh. Dhe në këtë prizëm të rinjt përpiqen që thjesht të certifikohen. Pra përpiqen që thjesht të marrin diploma. Po, është e vërtetë. Përmendat diçka shumë interesante lidhur me zbulimin e talenteve. Shqipëria, jo më larg se mbrëm, ishte në lajme për disa pedagog mësues që do t'i angazhojnë për t'i detektuar këto talente. Domethënë është e para në rajon ndoshta që bën një diçka të tillë dhe është një lajm i mirë sigurisht që duhet ta ndjekin si model dhe vende të tjera. Do ishte mirë domethënë që të kanalizohen talentet, siç e përmendëm edhe më herët, apo jo? Dhe ndoshta kjo i motivon pakës më shumë duke gjetur se cili ku e ka prirjen. Është e vërtet, besoj se keni fjalën për këshilluesit e karrierës. Në fakt, kjo ka qenë një sfidë e imja, sepse kur e kam nisur para 5 vitesh, le të themi që ta artikuloj si ide, këshillimin e karrierës, gjithë më thoshin që është misioni pa mundur. Pra, nuk ka si të bëhet. Ka si të bëhet, unë ende e quaj mision ende të papërfunduar siç duhet, sepse ky është njëri hap. Hapi tjetër është që të mos kemi thjesht këshillues karriere të cilët në mënyrë teknike, le të themi, prezantojnë atë profilin e punës së tyre, sepse ajo që unë konceptoj me këshillim karriere është një studim i tregut. Pra një studim real i tregut midis disa aktorëve, institucione shtetërore, bizneseve, për të treguar se çfarë ndodh në tregun e punës. Pra si ndryshon ky treg pune, sepse po shikojmë që po dalin diploma të cilat duke sikur janë trende. Pa kemi patur për një periudhë kohore jurist me shumicë, pasaj ekonomist me shumicë, tani duke sikur janë degët mjekësia, IT-ja, pra duke sikur janë trende të viteve të një 5 vjeçari, të 10 vjeçari dhe të rinjt qasen drejt këtyre degëve në mënyrë shablone, pra duke besuar dhe duke menduar që këto prodhojnë punësim, por jo ta kenë të realitet. Pra, ne nuk e dimë nëse sot veterinaria ndoshta prodhon të njëjtat vende pune që mund prodhojë dhe mjekësia, por që duke mos pasur një studim real të tregut,
të rinë ndjekin atë që quhet mot, pra degët më në mot, dhe qasin drejt atyre degëve. Ka shumë prindër të cilët më shkruajnë vazhdimisht në rrjetet sociale që çfarë dege të zgjedhë fëmia ime, citon të degët të cilat janë degë që janë në të kërkuara, pra të lakmuara. Dhe unë them gjithmonë që duhet zgjidhin qoftë edhe degë që ndoshta nuk ka shfarë në mundin askujt, por që ndoshta fëmia jote ka talent dhe ndoshta mund të prodhojnë atë degë, pra ne mund të vazhdojë të investohet dhe normalisht që bën shumë tepër efekt për të dhe për gjithë sistemin një talentuar në një fushë e cila nuk është shumë e njohur dhe e rrahur, sesa një tjetër më shumë në numër tek një degë e cila dynden shumica, po dynden duke besuar që ajo është dega më e kërkuar dhe ndoshta do të prodhojë më shumë punësim në fund të ditës. Ndërkohë që këshillimi për karrierën është një hap shumë i rëndësishëm, pikërisht për e para për të treguar se si funksionon tregu i punës, që të rinë të orientohen siç duhet, dhe e dyta për të sjell një rritje, le të themi, në një hov të ri në arsimi profesional, sepse duke ditur se si funksionon ky tregu i punës, të rinë nuk do priren të gjithë të shkojnë të mbarojnë gjimnazin e përgjithshëm, të mbarojnë shkollën e lartë, të marrë diplomë, po do të priret që të shkojnë edhe drejt tregut të punës, pra në një punësim më të shpejtë. Dhe duke ditur se si funksionon ky treg, ata do të shkojnë të zgjedhin edhe zanatet, sepse është shumë e rëndësishme. Pra, ne nuk e kemi pasur në fokus, ka qenë një mentalitet ndoshta e cili dal nga dal do të thyhet, sepse kërkon kohën e vet, çdo mentalitet i rrënjosur për vite dhe dekada të tëra kërkon kohën e vet që të, le themi, që të thyhet dhe të krijojë një tjetër realitet. Dhe arsimi profesional ka pasur atë dëmkën e keq deri para pak kohësh, kur supozohej që shkonin vetëm nxënësit e këqij. Ndërkohë që është krejtësisht tjetër, pra në arsimi profesional krijon punësim. Krijon një profesion më të shpejt dhe ndoshta krijon një punësim më të sigurt se sa arsimi i lartë. Është vërtet. Kështu që është diçka pozitive kjo pjesë. Ajo që unë do të, domethënë, do orientoja shumë dhe do e kisha si këshill personale timen, është që kemi më shumë, le të themi, më shumë fokus tek arsimi, jo për të fokusuar në lëndë, se duket sikur matematika do ta prodhojë dije, letërsia, kimia, biologjia, pra duket sikur janë ato lëndë të cilat i tregojnë potencialin e një nxënësi. Ndërkohë që duhet të kapim edhe talentet të tjera, pra edhe duhet të fokusojmë ato të rinj drejt atyre talenteve, duhet të nxisim. Nëse një njeri është i talentuar në fushën e sportit, le të themi, ai duhet të motivohet më shumë sa pjesa tjetër dhe duhet ta vazhdoj atë. Pra, nuk i duhet lënë fokusi aq shumë tek matematika dhe fizika, por i duhet vendosur fokusi aty ku ka talentin për t'u investuar më gjatë tek ai talent. Pra, që ta kthejnë në një zanat, një profesion në një të ardhme, mos ta ketë thjesht atë talentin që është më i miri me së tjerë, por që askush nuk e shen në fund të këtij cikli. Pra, duhet absolutisht që shkollat të promovojnë tani edhe ti, le të themi, të japin diçka në thonjza, të japin atë të riu. Pra, nëse një i ri zgjedh që të vazhdojë rrugtimin në atë fushë, duhet të ndihet i motivuar. Pra, duhet të ndihet që ai vlen, sepse dhe kjo mund të bëhet duke i dhënë motivacione të ndryshme, pra duke e bërë atë që ta ndi peshën atë të profesionit ose që mund të ketë një ditë. Nëse një i talentuar është talent në futboll, por ngelet vetëm aty tek ajo loja e një ore apo dy ore fizikulturë në javë, atëherë kjo nuk e motivon atë që ta vazhdoj më tutje. Nëse ai merr pjesë për le të themi sfida të ndryshme, nëse ai dallon midis të tjerëve, nëse ai promovohet dhe bëhet shembull për bashkëmoshatarët e tij, do nxitet që ta shohë përtej asaj çifit atit momentit, pra dhe përtej dëshirës për thjesht për të kaluar kohën, për ta kthyer në një zanat. Kemi nevojë që të kemi larmishmëri zanatësh, kemi nevojë që të kemi larmishmëri talentesh, sepse duke sikur e vetme gjë që duam është krijojmë atë ekselencën në shkenca, mundësisht në shkenca. Po, edhe si përmendëm më herët robotët, sikur krijojmë robot dhe jo njerëz, apo jo? Po, është pikërisht kjo, domethënë të krijosh. Këtu mund të shtojmë edhe atë papjekurinë emocionale që kanë gjithnjë më shumë të rinjt, nxënësit domethënë. Një të ri i cili është mekanik në riprodhimin e dijes,
i cili mund të gjejë një vend pune, mund të prodhojë dhe të riprodhojë atë që i jepet, por që ngjelen në fund të ditës një burokrat. Pra, një burokrat i cili nuk ka aftësi të shkojë për te asaj që i është dhënë për të memorizuar, por që i është dhënë për të punuar. Sepse unë besoj shumë fort që bota vuan dhe pikërisht nga këta që duket sikur janë ta sepse janë excellent në nota, por që janë shumë të le të themi shumë brenda kornizash dhe nuk dalin dot për te atit fokusit. Pra për mua këta janë e keqja më e madhe në thonjza që mund të vi një profesion, një zanati. Nuk i vin asgjë e keqe nga njerëz të cilët duan të provojnë. Përkundrazi, ata i japin një hof të ri, krijojnë një kulturë të re punë, le të themi ata që dinë të thyen ato barriera dhe dinë të shkojnë për te kornizave. Duke sikur po të shikoni vendet e punës për shembull kudo edhe jashtë duke sikur janë shumë të prerë, janë standard, pra kërkohet një cikël trevjeçar, një master, ndoshta diku një doktoraturë, gjua uaj dhe kërkohet në mënyrë shumë shablone, që do të thotë se pse duhet atëherë njëri nëse kërkohet në këtë mënyrë, pse duhet që të investohet në profesion, kur ai mund të investohet thjesht në certifikim, pra edhe të ketë ato letrat. Sepse në qofë se neve kërkojmë një të ri i cili të ketë ciklin le themi 5 vjeçar të shkollimit dhe në fund të le themi të atë shkollimin e nuk e kërkojmë atë që të shfaqë talentin e vet. Pra unë kam parë vende pune të cilat të thonë çfarë ditë të bësh. Dërgoj një platformë se çfarë ditë të bësh për këtë vend pune. Pra dërgoj një platformë se si ti do ta ndryshosh atë pozicion pune që po kërkon. Si do të përshtatesh me frymën tënde, me profesionalizmin tënd. Si do ta bësh që ti jesh ndryshe nga pjesa tjetër? Jo, absolutisht jo. Shumica e vendeve të punës që janë në qarkullim dhe që kërkojnë të ketë këtë arsim, të ketë këtë diplomë, të ketë këtë certifikat. Pra duket sikur janë gjëra shumë standarde dhe gjëra shumë le të themi të njëjta, pra duke sigurisht e njëjta linjë kudo. Atëherë në rastet kur është e njëjta linjë, kur një ri nuk motivohet që të japi një platformë personale, nuk motivohet që të bëjë një ndryshim, le të themi, brenda një pozicioni pune, por thjesht i kërkohet ajo certifikata, një ri edhe gjatë viteve të shkollimit do kërkojë thjesht atë certifikimi, pra do kërkojë atë diplomën, do kërkojë që gjatë orëve të mësimit të marrë atë notën në fund, ndoshta një kopje diku, ndoshta një mbyllje sysh nga ana e pedagogëve diku për ta kaluar, dhe ajo do t'i duhet. Pra unë shkoj gjithnjë më tepër vit pas viti, gjithnjë më tepër humbet motivimi. Dhe jo pa arsye, pra nuk mund të them që nuk arrit ta kuptoj pse ndodh. Ndodh sepse njëri sot nuk ka më motivim që të krijojë për vetes, pra nuk ka motivimin që atë ekselencën ta vendos në funksion të dijes dhe ta zgjerojë edhe më tepër atë dije. Ai do që të gjejë një vend pune sepse kushtet e jetesës janë shumë të vështira. Shumica e atyre të rinjve vinë në universitetet e Tiranës ose le të themi në qendra në kryeqytete. Pra dhe duke ardhur në kryeqytet, jetesa në kryeqytet është më e vështirë, i duhet të përballojë një kosto më të lartë për të mbuluar shpenzimet mujore dhe në këto kushte njëri kërkon punësim të shpejtë. Pra nuk ka kohën të ta humbas duke besuar në ideal, nuk ka kohën të humbas duke besuar se çfarë mund të bëjë ndryshim, ku ky ndryshim nuk i kërkohet dhe i kërkohet thjesht letra, kartoni. Në këto kushte ne kemi certifikuar kartona, por nuk po certifikojmë dot dije. Pra, po, për të certifikuar mbasi dije, ndoshta do duhet të fillohet edhe nga mënyra se si jepet dija, vazhdon të jepet brenda 4 mureve të një klase dhe me banka tradicionale me të cilat kanë mësuar dhe stërgjyshëri tanë. Ndoshta prej këtu duhet fillohet, vizuelisht të ndryshoj njerë, të paraqitet kjo reformë dhe më pas në përmbajtje në planet mësimore, në objektivat e gjitha gjërat të cilat përfshin arsimin. Faleminderit që e përmendët, është absolutisht shumë e rëndësishme. Pra, dhe unë po e filloj prapë që nga kopshtet, nga mënyra se si bëhet mësimi. Kishim para shumë kohësh një lajm ku një edukatori i padashi ndoshta i thye këmbën një fëmijë duke dashur ta vendosë në gjumë. Unë nuk justifikoj këtë sjellje mizore të saj, por nga ana tjetër arrit kuptoj gjendjen e rënduar mendore të saj, pra mbyllur brenda një klase me brenda 4 mureve me një grusht të fëmijësh, me një tufë fëmijësh të cilët secili ka atë le të themi mënyrën e vet të sjelljes dhe
që nuk arrin, do me thënë, unë nuk e di se si arrin të jenë mendërisht, të jenë të afta për të, le themi, për të mirë mbajtur atë auditor ashtu. Që aty duhet filloj? Pra duhet filloj që nga kopshtet, duhet kontakti me natyrën, kontakti me atë që është, nuk e di, shkolla ndoshta, duhet kishin serat e tyre, një fëmi që duhet mësoj se si mbillet diçka, një fëmi që duhet mësoj se si është, le themi, puna me dorë. Pra ne i kemi pasur, ku kam qenë unë, paktën në fillore, në tetë vjeçare, ka qenë puna me dru, ka qenë puna e dorës. Pra që të mëson edhe disa, le themi, mënyra të jetesës së përditshme, pra për shtate, kontakti me ambientin, kontakti me natyrën, nuk e kam, pra që në kohë, për shtë, mësoj një fëmijë shumë të ndrydhur, mësoj një fëmijë që tjetë izoluar për dhe 4 muaj, ndërkohë që ka shumë të nevojshme lojën, ka shumë të nevojshme kontakti me natyrën, kanë të nevojshme të shohë, pra dhe të eksplorojë, kanë të nevojshme që të krijojë botën duke luajtur. Ndërkohë që neve prindrit gëzohen dhe shumë nëse ka kopshtet të cilët i thonë që kam anglishten prioritet, kam gjermanishten, kam italishten, kam frëngjishten, pra sa më shumë ta dynin, mësoj matematikën, mësoj shkronjat, mësoj letërsinë. A thua se do bëhet një shkencëtar që kur e gjesh vjeç apo 7 vjeç? Për të vazhduar pastaj tek ajo që ju më thatë, në shkolla të cilat të paktën në Shqipëri ka filluar në zonën e Tiranës, ka filluar të jetë përshtatja me laboratorët teknologjik, përshtatja me IT-n, me shkencën, me inovacionin, por duhet edhe më shumë, pra duhet ndryshuar mentalitetin me të gjitha, dhe ne duhet ta kuptojmë që është shumë e nevojshme edhe ato sallat të përshtaten edhe me zhvillime teknologjike që janë, pra duhet krijuar mësimi edhe në përshtatje me to, sepse lejojmë telefonat gjatë orëve të mësimit, rri para telefonit të ti, se ka aksesin në së do, dhe nuk arrin të përshëndrohet, pra. Po edhe kjo është, do me thëmë, edhe këtu unë nuk jam aq shumë, pra, për përdorimin e teknologjisë në shkolla, e di që është epoka që po jetojmë dhe që duhet, pra duhet të ndërfutet, por që sigurisht unë jam edhe për pjesën tradicionale të mësimit, sepse shikoj që teknologjia përpos gjithë revolucionalizimit që ka sjell në çdo sistem tjetër, jo vetëm në arsim, ka edhe diçka negative, pra tek të rinjt krijon një gjendje shabloni dhe shikoj tek mënyra se si përgatitet një punim, pra kur i kërkoj studentëve të përgatisin një punim, të sjellin një punim dhe që ka në bazë kërkimin, e shikoj që janë shumë shablon tek mënyra se si e transmetojnë atë që kanë kërkuar. Pra thjesht kanë kërkuar, kanë marrë nga interneti çfarë kanë gjetur dhe nuk kanë ditur ta përpunojnë. Është shumë e rëndësishme që të dihet të përpunohet ajo dije që ke marrë. Është shumë e vërtetë. Pra të dish ta sjellësh në formë personale, por që të dish ta sjellësh në formën tënde personale, duhet të mbrojtësh atë dije e cila duhet mbrojë prej teje. Pra duhet të krijosh një njerëz i cili nuk është shablon. Dhe nuk është robot, siç e përmendat prej më herët. Nuk është robot, pra nuk është një njerëz që vetëm riprodhon atë që i jepet, por është një njerëz që di të krijojë. Unë kam më radhë shumë të madhe. Domethënë, për mua nuk ka vlerë asgjë tjetër nëse nuk kemi para nesh një të ri i cili nuk riprodhon përmendësh, por që arrin të krijojë dhe e kam kërkuar gjithmonë, pra kumërdashur të punsoj, le të themi, të rinë të cilët kanë ato diplomat me dhjeta dhe të rinë të cilët kanë vizionin për parë diçka ndryshe në krahasim me bashkëshortarët e tyre. Gjithmonë kam zgjedhur ata që nuk kanë pasur notën, por kanë pasur vizionin. Pra, është shumë e rëndësishme. Zonja Irsa, un kam lexuar një fjalë të bukur që keni thënë: nxënësve të mi së pari ua mësoj të dyshojnë të ajo që ua mësoj. Dhe kjo ishte një diçka shumë e bukur. Ju falenderoj shumë për kohën që ndatë dhe jam e bindur që zëri juaj i paraqitjeve nëpër media duke folur për këto tema ka sjellur këto ndryshime që po ndodhin në arsim në Shqipëri dhe që ju përgëzojmë. Dëshirojmë që të njëjta të ndodhin edhe këndej nga ne, kështu që faleminderit shumë për kohën që ndave edhe për temat, për gjërat për cilat fole deri më tani. Unë ju falenderoj zakonisht shumë për ndjeshmërinë që keni, për bisedën e këndshme që zhvilluam së bashku dhe mbi të gjitha për atë mundësinë që kemi që ta transmetojmë zërin tonë për të bërë një ndryshim. Pra më vjen mirë sa herë që dëgjoj që ato, le të themi, ato sfida të cilat unë artikuloja 3-4 vite përpara, që dukeshin misioni pamundur, sot po shikohen në një tjetër sy dhe po
le themi po fillon dal ngadale të implementohen dhe uroj që gjithnjë më tepër të kemi ndryshime. Pra zëri e atyre që paktën e njohin sistemin nga brenda duhet dëgjuar i kujdo qoftë. Tek ajo poezia që ju përmendët, un fjalën e fundit e kam brenda auditoreve rritet një komb, kështu që un e besoj shumë fort këtë gjë dhe luftoj shumë fort për këtë gjë. Pra duke qenë bindur se brenda auditoreve rriten kombet. Faleminderit shumë për kohën që ndave dhe do t'ju marrim pakës më shpesh në ditëve në vijim, në muajve në vijim, për temat arsimore. Faleminderit shumë.